Holanda ende skeptike për hapjen e negociatave, një grup deputetësh takime në Tiranë për të parë nga afër progresin në 5 prioritetet kyçe, sidomos në drejtësi. Edhe Gjermania kërkon rezultate në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, klima ekonomike ka përmirësim, por Shqipëria e fundit si vend tërheqës për investimet. Antari i kushtetueses Fatmir Hoxha nuk justifikon dot pasurinë e tij, avokati tregon në seancë edhe lekët e hedhura në dasmën e gjyqtarit. Vendimi jepet në 10 maj. Sajmir Tahiri do të merret në pyetje brenda javës nga krimet e rënda. Ish-ministri i Brendshëm pritet të japë sqarime për 2 udhëtime me makinën Audi në Greqi dhe Itali. Ministria e Shëndetësisë tender për blerjen e 35 ambulancave, por kriteret favorizojnë vetëm një kompani dhe përjashtojnë nga gara 90% të konkurrentëve. Të nderuar zonja dhe zotëri, mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Holanda vazhdon të jetë një ndër vendet më skeptike në Europë sa i takon hapjes së negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Një grup deputetësh holandez ndodhen në Tiranë në një mision faktmbledhës për të ndihmuar qeverinë në vendimin final. Deputetët vlerësojnë progresin në 5 prioritetet kyçe, por kërkojnë më shumë rezultate në pastrimin e drejtësisë dhe luftën ndaj krimit të organizuar. Një grup deputetësh holandez ndodhen në Tiranë për të parë nga afër progresin e shënuar në 5 prioritetet kyçe, e veçanërisht në luftën kundër krimit, por edhe zbatimit të reformës në drejtësi. Ende nuk ka një vendim final, por dyshimi për hapjen e negociatave ekziston. Ne po vlerësojmë 5 kriteret e përcaktuara me progresin e bërë ose jo mbi këto kritere. Për shembull, sa i takon procesit të vettingut, ne shohim se kanë ndodhur 6 apo 7 raste të vettingut, por duhet të kalojmë mbi rreth 800 raste. Po ashtu kemi parë progres në luftën kundër krimit të organizuar, por kemi parë se në Holland numri i shqiptarëve të arrestuar me akuza serioze është më shumë se dyfishi në periudhën e fundit. Qeveria jonë është ekstremisht hezituese dhe është më hezituese se vendet të tjera në Bashkimin Evropian. Por nuk është vetëm në këtë situatë. Nëse shoh Francën dhe Gjermaninë, do të shihni hezitim për të hapur negociatat. I pyetur mbi ndëshkueshmërinë e zyrtarëve të lartë, siç është hetimi që po bëhet ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, deputeti holandez kërkoi që të bëhet kujdes. Ne kemi vëzhguar ato raste, por do të ishte shumë e çuditshme nëse ne kërkojmë nga njëra anë të kemi një gjyqësor të pavarur dhe në anën tjetër të flasim për një emër të veçantë që duhet të shkojë në burg. Është një mesazh i dyfisht që nuk do e dëgjoni. Ne do të shohim që ata që janë dëshkuar deri tani janë të nivelit të ulët apo të mesëm, më tepër se të nivelit të lartë, por nuk mund të thuash se ai person duhet të shkojë në burg, pasi merr eksakt të kundërtën e asaj që kërkohet, çka përkon me pavarësinë e gjyqësorit. Grupi i ligjvënësve holandez që përbëhet nga partitë Mo me Pesh mbërriti mbrëmjen e së dielës në Tiranë dhe gjatë kësaj të hënë deputetët janë takuar me drejtuesit kryesor të politikës shqiptare. Ata kanë marrë informacione nga kryeministri Edi Rama, ministri i jashtëm Bushati, kreu i opozitës Lulzim Basha, si dhe janë takuar me deputetë të komisionit të jashtëm. Konkluzionet e misionit faktmbledhës do diskutohen gjatë punimeve të parlamentit holandez në ditët që vijnë, për të finalizuar mendimin nëse Shqipëria meriton nisjen e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Ashtu si Holanda edhe Gjermania i bën të qartë qeverisë se lufta kundër krimit dhe korrupsionit mbeten përcaktuese në vendimin për çeljen e negociatave. Qëndrimi u bë i ditur nga zëvendës ambasadorja gjermane në Tiranë, Anke Holstein. Gjatë prezantimit të një anketimi mbi klimën ekonomike u vlerësuan faktorët pozitiv, por megjithatë Shqipëria është e fundit si vend tërheqës për investime. Reforma në drejtësi si dhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të përcaktojnë votën e deputetëve gjerman për hapjen ose jo të negociatave për antarësim. Të qëndrim të prerë ka përsëritur numri 2 ambasadës gjermane në Shqipëri gjatë prezantimit të anketimit për klimën ekonomike në vend. Ju e dini që qeveria federale e Gjermanisë për të pranuar ose jo hapjen e negociatave me Shqipërinë është e lidhur ngushtë edhe me parlamentin gjerman. Dhe natyrisht deputetët e Bundestagut gjerman i shohin me shumë vëmendje tema të tilla si dhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe zbatueshmërinë e reformës në drejtësi. 2 faktorë të tjerë janë dhe reforma në administratën publike si dhe të drejtat e pronës. Mund të themi se të 5 kriteret janë të rëndësishme, por 3 kriteret që lidhen ngushtë me shtetin ligjor prevalojnë.
Ato janë të përcaktuara dhe në akis komuniter dhe janë shumë primare për hapjen e negociatave. Korrupsioni si dhe krimi organizuar janë 2 nga 20 faktorët që kanë evidentuar bizneset gjermane si më problematiket, të cilat renditen të fundit për klimën ekonomike në vend. Sa i përket kompanive gjermane, këto janë faktor të rëndësishëm. Nëse vëmë re që në një vend ka korrupsion dhe krim të organizuar në shifra të larta, nuk shfaqim interes drejt këtij vendi. Prandaj në lidhje me këto faktor, Shqipëria do të duhet të punojë shumë për t'i minimizuar. Duke u referuar anketimit, bizneset anëtare të dhomës gjermane të tregtisë vlerësojnë se situata ekonomike ka një përmirësim krahasuar me një vit më parë, por sërish Shqipëria vijon të jetë renditur e fundit si një vend tërheqës për investime mes 20 shtetesh. 5 janë faktorët me cilat bizneset janë shprehur të kënaqur për klimën në vend. Faktorët e vlerësuar më pozitivisht janë kostoja e punës, produktiviteti dhe motivimi i punonjës dhe kualifikimi i tyre, arsimi akademik, si dhe fleksibiliteti në të drejtën e punës. Në anketim kanë marrë pjesë 38 kompani ku 77% e tyre shprehen se do të investonin sërish në vendin tonë. Polonia mbështet hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë. Këtë qëndrim e bëri të ditur në Tiranë ministri i jashtëm polak gjatë konferencës për shtyp me homologun Bushati. Ai theksoi se Bashkimi Evropian duhet të japë një datë për vendet e Ballkanit Perëndimor, ndërsa ministri i jashtëm vlerësoi angazhimin e anëtarëve të Unionit, veçanërisht të Greqisë për lobimin në favor të Shqipërisë. Ministri i jashtëm polak deklaroi në Tiranë mbështetjen e vendit të tij për çeljen e negociatave. Në konferencën e përbashkët për shtyp me homologun Bushati, shefi i diplomacisë polake vuri theksin tek aksioni intensiv që duhet të ndërmarrë Shqipëria për të bindur anëtarët e Unionit. Jacek Kaputovic konfirmoi ngritjen e një grupi që mbështet zgjerimin e BE-s me vendet e Ballkanit Perëndimor. Në Bashkimin Evropian vazhdon diskutimi për zgjerimin, por ndërkohë ka edhe fenomene siç është skepticizmi që burimin e ka tek kriza e migrantëve, dhe këto zëra bëjnë çmos që ta pengojnë. Në vende të tilla si Bullgaria, Romania, Polonia e mbështesin fuqishëm zgjerimin e Bashkimit Evropian. Sipas mendimin ton, duhet përcaktuar qartë data e hyrjes e pranimit të këtyre vendeve të Ballkanit Perëndimor, sepse kjo jep shpresë shoqërive dhe autoriteteve të këtyre vendeve të bëjnë siç duhet. Por duke u përcaktuar një datë konkrete, atëherë vendet do të kenë një periudhë reale. Kështu ka ndodhur edhe me vendin ton. Ndërsa ministri i jashtëm Ditmir Bushati u shpreh se Shqipëria është e vendosur për të bërë pjesë e familjes evropiane. Ai vlerësoi dhe nismën e Greqisë për të organizuar takimin e mbështetjes të çeljes së negociatave. Ne vlerësojmë këtë gjest mbështetje, gjest bujar. Greqia është vendi që ka kontribuar për procesin e integrimit evropian të vendeve tona, sepse gjatë agjendës Selanikut në 2003 u hodhën disa prej themeleve të projekteve të rëndësishme që sot për sot zbatohen në hapësirën tonë. Lidhur me bisedimet me Greqinë për kufirin detar, ministri për Europën dhe punët e jashtme tha se nuk është e rëndësishme data se kur firmoset marrëveshja, por që ajo të jetë e zbatueshme. Datat dhe afatet indikative janë në thelb motivuese. E njëjta gjë, e njëjta logjikë është e vlefshme edhe në raport me bisedimet që ne po zhvillojmë me Greqinë. Por nga ana tjetër, në rastin fjalë, datat dhe afatet indikative nuk janë qëllim vetvete. Për ne është e rëndësishme që të kemi një proces të shëndetshëm dhe të shkojmë mundësisht drejt një marrëveshje 3, e cila duhet të jetë një marrëveshje më e drejtë, duhet të jetë një marrëveshje në fund ditës e zbatueshme për të dyja palët. Ndërkohë ministri i jashtëm grek Nikos Kozias ka konfirmuar se do takohet brenda pak ditësh me homologun Bushati. Një tjetër gjyqtar i kushtetueses nuk e justifikon dot pasurinë e tij. Komisioni i pavarur i kualifikimit dëgjoi sot pretendimet e Fatmir Hoxhës, i cili në deklarimin e të ardhurave thotë se një pjesë janë siguruar nga paratë e hedhura në dasmën e tij. Nëse edhe Hoxha nuk e kalon dot provën e vettingut, atëherë gjykata mbetet vetëm me 2 anëtar. Mbi anëtarin e gjykatës kushtetuese Fatmir Hoxha, Komisioni i pavarur i kualifikimit ngre dyshime mbi pasurinë e tij. Gjatë seancës dëgjimore, Hoxha mungonte dhe përfaqësohej nga avokati Julian Mërtiri. Trupa gjykuese ka vendosur të realizojë procesin e rivlerësimit duke u bazuar në 3 kritere të përcaktuara në ligjin nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë.
Këto tre kritere janë ai i pasurisë, figurës dhe ai profesional. Edhe pse Inspektoriati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive vlerësoi se Hoxha, antar i gjykatës kushtetuese prej vitit 2011, nuk ka kryer fshehje të pasurisë dhe deklarim të rrem, Komisioni Vettingut ndërmori një hetim të thelluar, sipas të cilit për apartamentin prej 112 metra katror në Tiranë me vlerë rreth 140.000 euro, gjykatës i ka marrë një kredi të butë prej 5 milion lekësh, në kushtet kur nuk plotësonte kriteret për një kredi të tillë. Ndërkohë që nuk justifikonte dy shuma, 270.000 lekë dhe mbi 1.7 milion lekë. Përfaqësuesi ligjor argumentoi se parat janë të justifikuara, ku shuma prej 270.000 lekësh janë dhurata në dasmën e tij në vitin 2003. Ndërkohë që kredia e butë, sipas avokatit, është marrë në përputhje me kriteret ligjore. Shuma është plotësisht e justifikueshme, është zoti Hoxha, duke filluar nga viti 2011 është emëruar antar i gjykatës kushtetuese dhe për këtë qëllim është transferuar nga qyteti i Shkodrës, ku ka pasur një tjetër banesë të cilën e ka shitur së bashku me orendit përkatëse. Dhe kjo shumë i përket të gjitha orendive të cilat janë shitur. Kredia është marrë sipas një vendimi të Këshillit Ministra, është vendimi 600 i vitit 2007, si një nga funksionarët e lartë, vendimi përkatës e lejon, është antar i gjykatës kushtetuese dhe në atë moment ishte sigurisht i pastre, pasi vinte nga qyteti i Shkodrës. Vendimi për fatin e gjykatës së Fatmir Hoxha do të merret të njëjtën më datë 10 maj. Nëse Komisioni i Pavarur i Kualifikimit do të vendosë largimin e tij nga sistemi i drejtësisë, atëherë gjykata kushtetuese do të mbetet vetëm me 2 antar, Kanidis Darin dhe kryetarin Bashkim Dedja. Ndërkohë që më herët janë përjashtuar nga sistemi Fatos Lulo dhe Altina Xhoxhaj. E vetme që ka kaluar me sukses vettingun është Vitore Tusha. Brenda javës, Sajmir Tahiri do të pyetet nga prokurorët e krimeve të rënda për lidhjet e tij me Habilajt. Ish-ministri i Brendshëm duhet shpjegojë 2 udhëtimet e tij në Greqi dhe Itali, të bëra me makinën që më herët ua kishte shitur kushërinjve të akuzuar për trafik droge. Ndërkohë sot Kuvendi ka njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për vakancën e krijuar nga dorëheqja e Tahirit. Tashmë që ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri la zyrtarisht mandatin e deputetit, prokuroria e krimeve të rënda do ta thërras për të dëshmuar brenda kësaj jave. Burime pranë organit të akuzës konfirmuan për Vizion Plus se ish-ministri i Brendshëm do të pyetet për lëvizjet e tij në Itali dhe Greqi gjatë viteve 2014-2015. Sipas prokurorisë krimeve të rënda, në të dyja udhëtimet ai ka përdorur automjetin tip Audi, të cilin ua kishte shitur Abilajve përpara se të emërohej ministër. Nga provat e administruara prej prokurorisë, ish-ministri gjatë kohës që ka qenë në detyrë ka përdorur Audin me targa të pandryshuara në këto udhëtime. Nga ana tjetër nuk konfirmohet nëse prokuroria do të kërkojë në gjykatë vlerësim mase arresti apo do të vijojë me hetimin në gjendje të lirë. Deri më tani Tahiri ka rimarrë pasaportën e bllokuar me kërkesë të prokurorisë, pasi apeli argumentoi se ai nuk rrezikonte të largohej për shkak dhe të funksionit të deputetit që mbante, por tashmë prokuroria mund të kërkojë sërish bllokimin e saj si mas paraprake. Ish-ministri i Brendshëm është në hetim për trafik droge dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Akuza dyshon se ai ka favorizuar trafikun nga grupi Abilajve që kishte lidhje edhe me grupe të tjera në zonën e Vlorës dhe Fierit. Emri i Sajmir Tahiri doli fillimisht në dosjen e prokurorisë së autoriteteve italiane të Katanias, ku Tahiri përmendej nga Habilajt si person me imunitet. Bashkë me ish-ministrin e Brendshëm në hetim është dhe Ores Sota, i cili ndon se u lirua. Prokuroria dyshon se paratë e gjetura në automjetin e tij janë të ish-ministrit. Për dosjen Tahiri Abilaj janë pyetur në prokurori dhe truproja si dhe 2 shoferët e tij. Sajmir Tahiri sipas opozitës vazhdon të jetë i lirë edhe pse tashmë e ka dorëzuar zyrtarisht mandatin e deputetit. Për demokratët ai nuk arrestohet pasi ka bërë pazar me Ramën për mbylljen e dosjes së tij. Fakti se asgjë nuk ka ndryshuar, pavarësisht se Tahiri është pa imunitet, është dëshmi e qartë e pazarit Rama Tahiri për të mbyllur dosjen e ish-ministrit të Brendshëm. Edi Rama është pengi dosjes kokainës Xhibrakës, ku është i përfshirë vllai i tij, dhe Sajmir Tahiri disponon të gjitha provat që e lidhin Olsin direkt me trafikun e kokainës. Megjithatë, Komisioni Hetimor Parlamentar do të bëjë gjithçka të provojë se Edi Rama urdhëroi dhe realizoi kanabizimin e vendit për të blerë zgjedhjet dhe për të rimbajtur veten në pushtet. Dhe vendi i Edi Ramës së bashku me Sajmir Tahirin dihet tashmë ku është, ke 313-a.
35 autoambulanca do të blihen nga Ministria e Shëndetësisë, por kriteret e vendosura kanë përjashtuar ende pa nisur tenderi 90% të operatorëve. Koncesionarët vrejnë se elementët teknik favorizojnë dukshëm vetëm një kompani, duke ngritur dyshimet forta për fitues të paracaktuar. Ministria e Shëndetësisë pritet të shpallë një tender për blerjen e 35 ambulancave, tender i cili që në nisje duket se e ka të paracaktuar fituesin. Në datën 20 prill, ky institucioni ka dërguar një ftesë të gjithë koncesionarëve të automjeteve me synim shfaqjen e interesit, por në një ftesë të dytë të datës 30 prill, Ministria e Shëndetësisë ka kufizuar kushte teknike me kriteret të cilat përjashtojnë thuajse të gjithë operatorët nga gara. Specifikimet teknike të automjeteve që kërkohen i përmbush vetëm një subjekt në treg. Jemi përjashtuar nga pjesëmarrja jo vetëm marka Fiat, po besoj 90% e markave europiane, duke qenë se është e çuditshme që ti bën një tender, bën një ftesë për tender dhe rrit fuqinë e lejuar dhe rrit kapacitetin e lejuar motorik. Që thotë në vetvete ky tregues duhet vinte duke ulur. Gara që pritet të shpallë ministria duket as pak konkurruese, por ajo mbart edhe probleme të tjera më të rënda. Fuqia motorike që kërkohet për një mjet është në kundërshtim me direktivat e Bashkimit Evropian. Ideja është që kërkohen automjete me fuqi motorike të lartë në një kohë që motor të tillë jo vetëm që ndotin më shumë ambientin, por edhe konsumojnë më shumë karburant. Nga konsumi mesatar 7 litra, konsumi mesatar i kërkuar është bërë 9 litra. Çka është absurde ta kërkosh sot në vitin 2018, kur në fuqi është normativa e ndotjes Euro 6 dhe gjithë motorët europian kanë një rënje të theksuar të konsumit mesatar të karburantit. E gjithë kjo procedurë pritet të zhvillohet nga Ministria e Shëndetësisë, e cila në vend që të parandalojë rreziqet mbi shëndetin e popullatës, duket se bën të kundërtën. Ishte një parametër vlerësues i ndotjes, gram për kilometër CO2. Në ftesën e dytë, ky tregues ishte hequr tërësisht. Të gjitha këto ndërhyrje duket qartë që është një dorë që do të favorizojë një operator të caktuar. Nuk jemi për të përjashtuar të gjithë operatorët, të gjithë të jenë pjesëmarrës, por kur përjashton 90% operatorëve në treg dhe duket që ke bërë ndërhyrje për të favorizuar një konkret, atëherë ka i problematik dhe ne sigurisht duhet të reagojmë. Operatorët ngren pikpyetje se tenderi është i paracaktuar, shkangjall dyshime për një procedurë fiktive. Ata thonë se nëse procedura do shpallet zyrtarisht me kushtet e paraqitura, do t'i drejtohen gjykatës për shkelje të barazisë. Turi llogaridhënies së qeverisë u ndal sot në qytetin e Lezhës. Kryeministri Rama shpjegoi reformat kryesore, sidomos atë në drejtësi që do të pastrojë gjykatat, prokuroritë dhe madje edhe politikën nga të korruptuarit. Rama tregoi edhe projekte më të rëndësishme infrastrukturore në këtë zonë. Kreu i qeverisë Edi Rama këtë të hënë zgjodhi Lezhën për takimin e radhës të llogaridhënies. Lideri i mazhorancës renditi jo vetëm arritjet, por edhe projektet që pritet të vazhdojnë zbatimin. Ndër më kryesorët për antarësimin në BE, Rama theksoi reformën në drejtësi. Morëm rekomandimin pozitiv për çelur negociate për antarësim. Kush mund ta merrte tjetër? Po reformën në drejtësi dhe vettingun, kush mund ta bënte tjetër? Askush tjetër. Kujt ja ka prerë mendja që ata prokurorë, ata gjykatës që sot janë përjashtuar, do vinte dita që të ngeleshin rrugëve. Dhe do vinte dita që jo të ngeleshin rrugëve, po të jenë rrugëve dhe të rinë duke u lutur që o Zot, inshallah nuk po më vinë të më thrasin për të dhënë llogari më pas, se do vite dita për t'i thirrur. Rama tha se është në krah të qytetarëve dhe këto e ka vërtetuar me uljen e taksave. Rama theksoi se ato janë rritur vetëm për karburantin, duhanin dhe ata që kanë një pagë më të madhe se 600.000 lekë të vjetra. Ne kemi rritur taksën për kompanitë mëdha dhe kemi rritur dhe taksën e karburantit. Këto dy taksa kemi rritur ne. Mos ngatrojmë faturat e dritave, faturat e ujit me taksat. Ato nuk janë taksa. E rëndësishme të kuptohet se të gjitha operacionet që bëhen, të gjitha investimet që bëhen, të gjitha ato që kërkohen akoma më shumë, financohen nga kontributi i përbashkët. Ndër investimet në infrastrukturë, kreu i qeverisë siguroi se rrugët që do të realizohen në Lezhë do të jenë më të sigurta se ato që janë ndërtuar në 20 vite. Ne do fillojmë këtë vit brenda besoj gushtit shtatorit rrugën Milot Baldren. Do fillojmë rrugën Thuman Kashar. Do mbyllet përfundimisht dhe historia e xhepit Falco këtu që
futesh sigur mqifesh mbrapa shkëmbit për t'ikën Shkodër. Rama kërkoi sërish ndjes për rrugën e Kombit, ndërsa siguroi se deri në shtator do të ketë informim të plot për tarifën e re të kalimit në të për banorët e Kukësit. Mjekët japin alarmin për shtimin e rasteve me kancer të lëkurës, rreziku më i madh vjen nga dielli i nxehtë i verës, njerëzit këshillohen të shmangin orët e pikut. Një aksident i rënd u regjistrua në rrugën e Kombit, ku humbi jetën një 50 vjeçar. Përmbysja e një kamioni në orët e para të mëngjesit shkaktoi vdekjen e drejtuesit. Shkak sipas policisë u bë humbja e kontrollit, pasi vendi ku ndodhi aksidenti është një zonë e rrezikshme. Një 50 vjeçar humbi jetën mëngjesin e kësaj të hënë në rrugën e Kombit. Ngjarja ndodhi 3 kilometra para vendit të quajtur Ura e Kukësit. Një kamion doli nga rruga dhe u përmbys, ndërsa shoferi gjeti vdekjen si pasojë plagëve të marra. Viktima është Nikolin Gjoni, banues në qytetin e Shkodrës. Dëshmitarët treguan se shoferi kishte mbetur i bllokuar mes derës së kamionit dhe nxjerrja e tij ishte e vështirë, pasi nga përplasja një pjesë e mirë e kamionit kishte pësuar deformime. Kjo kthes në afërsi të fshatit Kolsh të Kukësit është burim aksidentësh. Si pasojë e përplasjes së fortë, kamioni prishi disa metra të trafik ndarses. Policia konfirmoi se kamioni ishte ngarkuar me fidan dhe udhëtonte drejt Kosovës. Qeveria është optimiste për mbarvajtjen e sezonit turistik, sipas ministrit Blendi Klosi, parashikohet që këtë vit në Shqipëri të vinë deri në 8 milion turistë. Shqipëria do të jetë një nga destinacionet e preferuara të turistëve. Ky është synimi i Ministrisë së Turizmit, ku vetëm këtë vit pretendon të tërheqë në vendin tonë mbi 7 milion turistë. Ministri Blendi Klosi tregon për projektin Smile Albania, ku 1.000 të rinj do të shpërndahen në të gjithë vendin për të informuar tuajt në lidhje me atraksionet që ofron Shqipëria. Në vitin 2017 në Shqipëri kanë hyrë 6.7 milion vizitor, nga cilët mbi 5 milion kanë qenë turistë, pra të huaj me pasaportat huaja, dhe në vitin 2018 pritet që ky numër të jetë shumë i madh. Pra, nëse do të kemi përsëri gjatë sezonit të verës rreth 7-8 milion vizitorë tuaj, pra 3 herë sa numri i banorëve në vendin tonë, na duhet shumë që të kemi një angazhim të madh për të mikpritur, për t'u dhënë arsye për të buzëqeshur në Shqipëri, për të dhënë arsye për t'u rikthyer në Shqipëri, për Shqipërinë turistike, ambientaliste, Shqipërinë destinacion europian turistik, dhe natyrisht për të dhënë edukim mjedisor. Për të ofruar një turizëm cilësor, prej 6 muajsh Ministria ka nisur një aksion për pastrimin e vendit dhe kryesisht zonave bregdetare. Ndërkohë Ministri Klosi ka dhënë ultimatumin ndaj bizneseve se deri në 1 qershor, nëse nuk marrin masa për ujërat e zeza, do të mbyllet aktiviteti. Situata e mbetjeve konsiderohet alarmante nga ekspertët. Edlir Vokopola ngriti shqetësimin e emisionin Kapital në Vizion Plus se mbetjet urbane kanë mbushur prejnët dhe lumenjtë e Shqipërisë. Ndërsa sa i takon landfilleve për trajtimin e tyre, ai sqaron se vetëm 2 i plotësojnë standardet. Shqipëria prodhon rreth 1 milion ton mbetje urbane çdo vit, por fondet që përdoren për trajtimin e tyre janë më pak se gjysma e nevojshme. I ftuar në emisionin Kapital në Vizion Plus, Edlir Vokopola, ekspert pranë Institutit për Kërkime Urbane, thotë se Shqipëria renditet në nivelin e vendeve të pazhvilluara për sa i përket trajtimit të mbetjeve urbane. Nuk e kemi marrë shumë seriozisht këtë punë. Në vetë buxheti që neve deri në vitin 2017, pra rreth 47 milion euro të shpenzuar në këtë sektor, tregon që ne nuk e kemi marrë me seriozitet këtë punë, nuk e kemi menduar asnjëherë si një çështje shumë të rëndësishme. Sipas Vokopolës, gjendja e landfilleve në vendin ton është e rëndë dhe në të gjithë territorin vetëm 2 prej tyre plotësojnë standardet. Nuk operohen me të gjitha masat sanitare dhe inxhinierike siç ato janë projektuar për të operuar. Në Shqipëri sot numërohen rreth 180 të tilla, përveç këtyre 180 vendeve që janë ose kanë qenë me leje mjedisore apo me leje të Këshillit Bashkiak apo me leje të Këshillit Komunës më parë, janë rreth edhe një 120 vende të tjera vend hedhje. Ilegal. Që janë ilegal. Vokopola thotë se një pjesë e mbetjeve hidhen në përpërrenj, lumenje kudo jashtë çdo kontrolli, kryesisht në zonat rurale të Shqipërisë. Polemikat mbeten të ndezura lidhur me raportin që duhet vendosur midis groposjes, riciklimit apo djegjes së mbetjeve.
Qeveria parashikon ndërtimin e 2 inceneratorëve në Fier dhe Tiranë, të cilët kundërshtohen nga ambientalistët. Prodhues të bukës mohojnë zërat për rritje çmimi për shkak të çmimit të energjisë. Ata thonë se aktualisht në treg ka super prodhim, çka nuk lejon tarifa më të larta. Nuk do të ketë rritje të çmimit të bukës. Kështu shpreh një nga prodhuesit e mëdhenj, i cili kundërshton hapur pretendimet e shoqatës që kërkon të trajtohen me të njëjtin çmim të energjisë elektrike si furrat, ashtu dhe ato pika që krahas bukës prodhojnë edhe produkte të tjera. Një rritje çmimi duhet të ketë disa elementë tregtar. Pra duhet të kesh mungesë në treg dhe këtu është e kundërta. Jo që nuk është mungesë, por ka super prodhim. Po ti shikosh furrat e bukës, janë bën investime marramendse. Nuk rritet me vendime me mbledhje që bën shoqata jonë. Çmimi rrit ka kushte kur të rritet çmimi bukës. Në këtë moment është për të ulur, jo për të rritur. Nëse shteti jep subvencionim për energjinë elektrike, bukën do ta shesësh lirë. Ata po shesin produkte pasticërie shumë të shneta me një bukë të prodhuar aty të subvencionuar nga shteti, pra nuk jam dakord. Jam kundra, në këtë rast unë nuk kam marrë pjesë, e kam bojkotuar shoqatën. Ndërsa drejtues të shoqatës së prodhuesve të bukës të kontaktuar nga Vizion Plus, jashtë kamerës thonë se jo të gjitha furrat trajtohen me të njëjtin çmim të energjisë elektrike, edhe pse në fakt një pjesë e madhe këtyre subjekteve funksionojnë edhe si pasticëri. Ndërkohë operatori shpërndarjes së energjisë ka reaguar duke thënë se janë respektuar vendimet e entit rregullator të energjisë, duke aplikuar çmimet e përcaktuara për kategoritë të caktuara të këtij biznesi. Për 2018, çmimet e vendosura nga enti për furra buke janë 7.1 dhe 7.6 lek, ndërsa gjatë monitorimeve në teren janë konstatuar edhe biznese që pretendonin se kishin furrë buke, por rezultonin me aktivitet tjetër. Gjatë verës të gjithë kërkojnë të marrin sa më shumë rrezë dielli, por jo gjithmonë ato janë të shëndetshme. Dermatologët apelojnë shmangjen e orëve të pikut të nxehtit, pasi rrezatimi i fortë po shton çdo vit rastet me kancer të lëkurës. Rrezatimi i fortë diellor është një nga faktorët kryesor të shfaqjes së kancerit të lëkurës. Melanoma renditet si kanceri i 4 më i rrezikshëm dhe me vdekshmëri të lartë. Në muajin e sensibilizimit që i paraprin verës së nxehtë, mjekët bëjnë apel për diagnostikim të hershëm. Populata së pari të mbrohet nga rrezatimit ultraviolet, nga rrezatimit të diellit, së dyti të diagnostikohen sa më herët që t'jetë mundur. Duke u diagnostikuar sa më herët, kemi një prognozë më të mirë të këtij lloji kanceri normalisht. Është më së i kurueshëm nëse diagnostikohet në hapat e parë. Të përdorin kremra me faktor sa më të lartë të mbrojtës, të ekspozohen orët e para të mëngjesit, të përdorin kapele dhe syze. Në vendin tonë nuk ka shifra të sakta për të prekurit nga melanoma dhe as vdekje që shkakton ky kancer. Persona që janë djegur shumë gjatë fëmijërisë, persona që nuk kanë kontrolluar nishanet e tyre në mënyrë periodike, janë më të rrezikuar për të shfaqur kancerin e lëkurës dhe melanomën. Persona që marrin kanë histori familjare për kancer lëkure. Persona që kanë fenotip lëkure të çelur, ngjyrë lëkure të çelur, sy ngjyrë të çelur janë më të predispozuar për të shfaqur kancerin e lëkurës. Vetëm këtë vit, nga muaji janar deri në muajin prill, në shërbimin e dermatologjisë QSUT, janë diagnostikuar 13 raste me melanom, gjë që janë vlera shumë alarmante. Në praktëstinë së verës, mjekët rekomandojnë shmangjen e ekspozimit në diell nga ora 12 deri në orën 16, pasi rrezatimi është shumë i fortë, ndërsa nxirjet artificiale të trupit përmes makinerive dhe solarit janë edhe më të rrezikshme. Bulevardi i Ri dhe Lumi i Tiranës do të mbështeten edhe më tej financiarisht nga Fondi Abu Dhabit. Drejtori i këtij institucioni takoi kryebashkiakun Veliaj, duke premtuar fonde për projekte të tjera që i shërbejnë zhvillimit të kryeqytetit. Fondi Abu Dhabi do të vijojë të mbështesë Bashkinë e Tiranës për të çuar deri në fund projektin e Bulevardit të Ri për 2 segmentet e mbetura, si dhe rivitalizimin e një sheshje monumental në fund të tij. Premtimi është bërë nga drejtori i fondit, Adel Al-Husan, gjatë takimit me kryebashkiakun Veliaj. Jemi të kënaqur për partneritetin strategjik me qeverinë e Shqipërisë dhe të gjithë jemi dëshmitar të një arritje të madhe. Një tjetër arritje është bërë në zhvillimin e këtij projekti të bulevardit verior dhe në projektin e rehabilitimit të Lumit. Po vazhdojmë diskutimet me qeverinë për projekte të reja. Faleminderit atyre që na dhanë mundësinë për të qenë pjesë e sfidave të tyre të zhvillimit dhe patjetër që do të vazhdojmë të ndihmojmë kolegët dhe vëllezërit tanë në Shqipëri për një të ardhme më të mirë. Kryebashkiaku theksoi se përveç bulevardit të ri, investimi përfshin edhe rehabilitimin e Lumit të Tiranës. Sot kemi bërë disa
parqe anësh lumit dhe nga një zonë e degeneruar dhe me një konotacion negativ, bregu i lumit krejt papritur, por rihyn në fjalorin ton si një zonë me vlerë, si një zonë ku ne po investojmë tani në arsim, me qendrat sociale, me shkollat e reja, dhe besoj që duke filluar nga riparimi i lumit, ktheu faqe e gjithë zona e bregut të lumit. Tek bulevardi i ri priten që punimet të përfundojnë në vitin 2019. Aplikimet e fermerëve për mbështetje financiare nga qeveria kanë shënuar rritje këtë vit, sipas ministrit bujqësisë Niko Peleshi, do të përfitojnë fonde 4.600 persona. 4.600 fermerë në të gjithë vendin pritet të fitojnë financime nga buxheti i shtetit përmes fondit të posaçëm që ka si qëllim zhvillimin e investimeve në bujqësi. Nga fshati Pojani i Korçës, ku u takua me fermerë të zonës, ministri i bujqësisë Niko Peleshi tha se aplikimet janë më të larta se një vit më parë. Pasi që nesër, pra me rialokimin, do të shkojë rreth 4.500-4.600. Synojmë që pothuajse të gjithë ata që kanë aplikuar të trajtohen, por këtë po e them pak me rezervë, sepse siç e thash nuk kanë mbaruar llogaritjet edhe verifikimet në teren. Por natyrisht pjesa dërmuese mbi 80%, mbase 90% e atyre që kanë shkuar, kanë vizituar sportelet e aplikimit do të përfitojnë, nëse i kanë dokumentat në rregull. Brenda këtij muaji, sipas Peleshi, do të marrë jetë programi i Bashkimit Evropian për orientimin dhe informimin e biznesit. Ministri siguroi se do të bëhen përpjekjet maksimale për t'i përthithur sa më mirë fondet e këtij projekti, duke mos bërë gabimet e vendeve të tjera që kanë dështuar më herët. Olanda është skeptike për hapjen e negociatave. Një grup deputetësh takim në Tiranë për të parë nga afër progresin e 5 prioritetet kyçe, sidomos në drejtësi. Edhe Gjermania kërkon rezultate në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Klima ekonomike ka përmirësim, por Shqipëria e fundit si vend tërheqjes për investimet. Antari i kushtetueses Fatmir Hoxha nuk justifikon dot pasurinë e tij. Avokati tregon në seancë edhe lekët e hedhura në dasmën e gjyqtarit. Vendimi jepet në 10 maj. Sajmir Tahiri do të merret në pyetje brenda javës nga krimet e rënda. Ish-ministri i Brendshëm pritet të jap sqarime për 2 udhëtime me makinën Audi në Greqi dhe Itali. Ministria e Shëndetësisë tender për blerjen e 35 ambulancave, por kriteret favorizojnë vetëm një kompani dhe përjashtojnë nga gara 90% të konkurrentëve. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu. Mirupafshim.